بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Gjitha falëndërimet i takojnë Allahut të madhëruar, ai është vetëm i denjë dhe meritor për të qenë i lavdëruar dhe i adhuruar. Përshëndetjet dhe bekimet janë për të dërguarin dhe të zgjedhurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Allahun e falënderojmë që na mundsoi që të takojmë edhe sonte në këtë termin të rregullt, të shoqërohemi në vazhdimsi me fjalët e Allahut fuqiplot, gjithnjë në përpjekje për të arritë një të kuptuar sa më të drejtë, për njëkohësisht edhe sa më konkret, që na vynë në këtë botë për me u shoqëru ma për së afërti me fjallën e Allahut fuqiplot dhe me e fitu aftësin, shkaftësin e të aplikuarit të asaj që Allahu i madhruar në kërkon në përmjet porosive të tia, po njëkohësisht të arrim edhe një ngritje në pozitë të ka Allahu fuqiplot në botën tjetër. E dini, javën e kalume kemi folë për tri ajetet e para të surës El Fatiha, dhe në një farë mënyre ato tri ajete, punë me thonë se ka qenë natyrshme me i bo si një tansi tematike. E kështu që radha detyrimisht i vjen ajetit të katërt të surës El Fatiha, të cilin Allahu i madhruar e ka nda për gjysmë me robin e vetë. Fjala është për ajetin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Ky ajet realisht është ajka, kajmaku, nektari i Fatihas. Ndërsa Fatihaja, nëse s'keni harru, është ajka edhe nektari i Kur'anit, po edhe i shpalljes në përgjithësi. Ka thonë dikush prej dietarëve, njeriu duhet përpjekur që derisa surën El Fatiha, Allah i madhruar në hadith kutsi e ka quajtur në namaz, dhe duke qenë se është një prej pjesëve më të rëndësishme të namazit, atëherë thonë që njeriu derisa falë namaz është mirë që koncentrimin me theks të veçant të ketë në surën Fatiha derisa e lexon atë. Dhe është mirë të e pas parasysh se ne ndoshta pas Fatihas lexojmë ajetet ndryshme, e që njeriu i rëndon të mundet nga njëherë aty në ajeteve dhe të mos u adi kuptime. Realisht e veçanta e Kur'anit qëndron në faktin se edhe duke mos ja ditë kuptimin, prapë se prapë ai përjetohet. Mirë po, kur jemi te Fatihaja, mendoj se edhe muslimanët fillestar, çdo kush është në gjendje me mësu kuptimin e Fatihas, edhe me e ditë, me u mundu me e përjetu. Kështu që kur lidhemi në namaz, kur themi Elhamdulillahi Rabbil Alamin, me mujtë me e pasë ndërmend çka po themi. Errahmani Errahim, njëjtë, Maliki Jaumiddin, e kështu me radhë. Dhe po mendoj kjo ndihmon shumë në përjetimin e namazit. Madje dikush prej dietarëve pra ka thënë se nëse eventualisht ndoshta nuk do të duhej me ja leju vetës, po megjithatë, nëse eventualisht na ndodh, atëherë do të duhej mos me leju në asnjë mënyrë me na ndodh që me na ik koncentrimi kur themi Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, çka jemi të thonë? Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, çka jemi duke thonë? Për çfarë arsye? Për arsye se është fjalë shumë e madhe. Është fjala të cilën Allahu i madhruar e ka nda me neve. Allahu i madhruar thot në hadith kutsi që do ta përmendim edhe sonte prap, wa idha qala al-'abdu Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala ta'ala hadha bayni wa bayna 'abdi wa li 'abdi ma sa'al. Kur robit thot iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, i lart madhresh me thot kjo është mes meje dhe robit tim, ndërsa robit tim i takon ajo çka lyp edhe kërkon.
Ky ajet mundu me thonë se është depoja e të gjitha fshehtësive dhe urtësive të Kur'anit. Është burimi i të gjitha udhëzimeve të tija. Është qelësi i të kuptuarit të drejt të arsyes së ekzistencës njerëzore. Na thonë edhim, Allah i madhruar e ka spjegu në Kur'an pse e ka kriju njeriun edhe gjinat njëkosisht, dhe ajo është ibadeti, o ma khalaqtul gjinna wal insa illa li abudun. Gjinnët dhe njerëzit nuk i kam kriju për tjetër gjo, vetëm se të më adhurojnë, dhe kjo ajet realisht është manifestimi më konkret i asaj për çka Allah i madhruar në ka kriju, nga se i themi i ja kena abudu o i ja kena stajin. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Kjo ajet është porta ose shtego, dera e hyrjes në punën dhe shërbimin në vazifën e njeriut. Dhënë me dash njeri me i thonë vetit, du me shfrytëzu jetën konform qëllimit edhe arsyes pse Allahum ka kriju. Nuk du me elon jetën time me shku poshtë. Atëherë, detyrimisht, duhet ka që kjo derë me hy në atë në jetësimin e ati roli. Pra, për me e jetësu rolin e qëllimit kryesor të ekzistencës njeriut, edhe të funksionit të njeriut, atëherë duhet me e jetësu këtë ajet. I tërë rëfimi njerëzor, krejtë qka fletë Kur'ani për njeriut, për prejardhin e ti, për realitetin e ti, për punën e ti, për të ardhmen e ti, e që në kuadrë të kësaj krejt, dhe të rrimisht rolin më të rëndësishëm e ka lidhja e ti me Zotin fuqiplot, krejt kjo realitet njerëzor, edhe krejt kjo rëfim, kuptohet nga kjo ajet. Nëse dojmë me e konkretizu, po mendoj, dhe të kemi parasysh se pra ajetin i jakën abudu e i jakën stain, djetarët kanë shkru libra. Njoni prej djetarëve, Ibn al-Qayyim, Allah i mëshiroftë, ka shkru një libër i cili sot është në mesin e muslimanëve dhe muslimanët e lexojnë në tri vëllime. Do të thonë ka më tepër se 1000 faqe, edhe krejt inspirimin e ka prej këtij ajeti. Libra e ka emrin Madarijus Salikin, Bejne Menazil, Iyyake Na'budu wa Iyyake Nasta'in. Rrugët e ecjes së atyre që dojnë me arrit në mes kuptimeve të fjales i ja kena abudu e i ja kena stajin. Dhe thonë është burim frymëzimi edhe kështu duhet tjetë për se cilin. Edhe sa dhe që neve na duket se kemi folë diçka ose kemi dëgju diçka ose kemi shkru ose kemi ledzu lidhur me këta jetë, kur nuk duhet as kujt me ishku mendje se me thonë valla une e thash edhe ja qita pikën edhe mas meje kush s'ka qka me folë për arsye se e sësharova edhe e shpjegova. Jo, për kundra zi, mbetet mundësi e hapun në vazhdimësi që njerëzit me e kuptu, këtë ajet edhe me i përjetu gjitha të udhëzimet cilat të burojnë edhe rrjedhin për këti ajeti. Detyrimisht na duhet edhe me e konkretizu, por me e kuptu ma drejt edhe ma mirë, me konkretizu kuptimin e ajetit. Në këta jetë janë dy folje edhe dy për emra. Janë dy fjali me një fjalë, ku njëna fjali e përbohme prej një për emre edhe prej një folje, edhe fjalia e dytë është gjithashtu e përbohme prej një për emre edhe prej një folje, edhe këto dy fjali janë të lidhuna me një pjesës lidhore. Ue. Uavi, në gjuhën arabe është pjesës lidhore, që do me thonë dhe. Fjalia e parë, Iyyake na'bud. Iyyake është një fjalë, na'bud është një fjalë tjetër. Iyyake është për emër. Na'bud është folje. Iyyake do me thonë ty, është për emër kallëzor. Zakonisht në ligjërimet e rëndomta, kur flitet në këtë formë edhe me kësilloj kuptime, folja i paraprin për emrit, edhe kjo është ma e thjeshtë. Për në rastin konkret, për emri i ka parapri foljes, edhe nuk themi na'budu i jake, po themi i jake na'bud.
Për çfarë arsye? Kjo renditje e ka një kuptim në veti, një kuptim shtes. Për arsye se çdo fjali e përbame prej po e zonë foljes edhe një emri ose për emri që e zavendëson emrin, e jep një kuptim. Po, nëse folja i paraprin emrit, atëherë ai kuptim nuk rrumbullaksohet. Do thonë, është i plot, mirë po nuk mbyllet dera, ka mundësi me shtu edhe çka të dush. Me thonë, e pash filanin, e pash është një folje, filani është emër. Mund është mi aqit pikën, po mund është me thonë e pash filanin, presje filanin edhe filanin, me i numru kësa të dush njëzë. A nëse thu filanin e pash, gati që rumbullaksot, po sasresht në arabisht formulimi, i ja ke nabut, ty të adhurojmë është bukfalisht, a na e përkthejmë vetëm ty të adhurojmë, për çfarë arsye? Për arsye se ka ardhë për emri, pastaj ka ardhë folja dhe kësaj pune i është qitë pika, edhe është rrethu me një rreth që nuk ka hapsir, nuk len hapsir, në asë një mënyrë që askujt mo me i dhonë hise me marë pjesë në ibadet, me marë hise në ibadet, krahës Allahut fuqiplot, se me marë pjesë, marim na pjesë një ibadet. Marim pjesë një ibadet, pjesë aktive, se na e bojmë ibadetin. Po hisën e ibadetit, që i drejtohet Allahut, që i takon Allahut, aty marë nuk ka hapsir për me marë hisë dhe dikush tjetër krahës Allahut, dhe për këtë arsye thuhet, i ja ke na abud, që edhe sikur në ligjërimet të rëndomta, po flasim jashtë Kur'anit, sikur të thonim, na abudu i jake, do t'ishte e drejtë. Si fjali, si formulim logik, është absolutisht i drejtë. Po në kuptim, shumë ma kuptim plot është i jake na abudu. Zatën, neve si njerëz nuk në mbetë tjetër, vesë se të mahnitemi me stilin e shprehjeve kur'anore, rënditjeve, formulimeve, ligjërimeve, për arsye se për një mend nga njerë edhe rënditja e fjalëve e ka një kuptim shtes edhe të veçantë. Kështu që rënditja në këtë mënyrë, pra i ja ke na abud, përveç kuptimit të së cilës fjalë në këtë fjali, kujna i drejtohet, edhe qka i drejtohet, Allahut i drejtohet adhurimi, përveç kësaj e ka edhe një kuptim shtes, pra vetë rënditja në jep kuptimin se adhurimi i takon vetëm Allahut, në mënyrë ekskluzive, përjashtuese, pa alternativë, në mënyrë që kësaj pune i qitët pika edhe në kurse si nuk lihet hapsir, për me pas edhe dikush tjetër hise në adhurimin tonë. Dhe për këtë arsye njeriu kur shprehet kështu, është kulminacioni i shprehjes nëse duhet në adhurimin tonë, e duhet gjithsesi, përveç që na e ndinë zemra, e gjithsesi duhet me umundu edhe me vepra, me manifestu, po përveç që na e ndinë zemra, e shprejme edhe me fjallë, atër kulminacioni i shprejhes është kjo fjallë, i jake na abud, ty Allah të adhurojmë, edhe absolutisht heq kur mo, në asë një mënyrë, në asë një rëfam, nuk ka mundësi dikush tjetër me qenë i adhurum, asë përveç teje, asë krahas teje. Përveç, do me thonë nëse dikush refuzon me adhuru Allahun, edhe adhuran diken tjetër. Ndërsa krahës Allahot, se shirku, e dini i ka manifestimet e veta. Dikush refuzon me adhuru Allahun, edhe ja dedikon adhurimin dikuj tjetër përveç Allahot. Dikush pranon me adhuru Allahun, po nuk pranon me adhuru vetëm Allahun. Po i përshkruan, apo i jep hisën i badet edhe dikuj tjetër krahës Allahot. Të dy këto forma janë dështime, për arsye se Allah i madhruar nuk pranon ibadet përveç atë që bëhet ekskluzivisht për te. Madje, jo vetëm sot e dje e par dje, po kurdo që njeriu devion këtë pik, shumë 50 vjetë ose 70 vjetë i ka bëj ibadet vetëm Allahot, e në fund jetës ka thonë hajtë tja dha gjysën ibadetit Allahot, gjysën filanit ose fistekut, Allahu në asë një mënyrë, asë ato të 70 viteve më parë, nuk e pranan. Pse? Nuk është padrejtësi kjo, ta kemi parasysh.
Kjo është kulminacioni i drejtësisë, edhe është kulminacioni i logjikës. Kjo është nga se për një mend kërkujt në asnjë mënyrë, edhe në asnjë rrethon, me asnjë logjikë nuk i takon ibadeti dhe adhurimi përveç Allahut fuqiplot. Edhe për këtë arsye njeriu çka do të bën përveç kësaj, do të thonë është një rrugë e definuar, e përkufizuar me saktësi. Çka do të bëjë njeriu përveç kësaj, ai vetë e ka prish punën me temel. Do thonë, rënditja na jep me kuptu se ibadetin njërë ekskluzive i takon Allahut fuqiplot me të gjitha manifestimet e ibadetit. Në kur flasim për ibadet edhe adhurimin e Allahut, kjo fjallë i te i kalon ato manifestimet kulminante, si kurse është për shembol namazi, agjerimi, rukuja, sejzdeja, përkulja, e kështu me radhë para Allahut, gjithsesi, këto janë kulminante, mirë po ka dhe sende tjera, që njeriu mundet edhe aty me rëshit, pra në të gjitha manifestimet janë ekskluzive, vetëm për Allahun, pa preja shtim, dhe më thonë të ndonjë vepër të caktume. Fjallia e dytë, iake në stain, e ka të njëtin kuptim, dhe më thonë dhe rënditja na ejep të njëtën porosia dhe të njëtin mesaj, përvec se këtu du të me shtu se në stain, kërkojmë ndihme dhe përkrahje, pra vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihme dhe përkrahje kërkojmë që kuptimisht nesta'in është pjesë e na'bud. Kërkimi ndihme prej Allahut fuqiplot është diçka më e ngushtë e cila detyrimisht futet brenda konceptit të gjonë të ibadetit. Kështu që kur themi iyyaka na'bud, edhe nëse shto arrim me e jetësu, vetëm ty të adhurojmë, atëherë edhe kërkimi ndihim edhe përkrahje prej Allahut fuqiplot nënkuptohet në ibadet. Atëherë pse me unda, pse me u vequ, pse me u ri përsërit, se mundët njëri, për shembull në shprehjet e veta, me thonë Allah vetëm ty të adhuroj. E mi aqit një presje me thonë dhe vetëm për ty fali namaz, vetëm për ty agjeroj, vetëm për ty... Ska problem, nëse do në me i numru veprat e veta. Mirë po në këtë rast me gjithë faktin se insistot në shkurtësin, në pak fjallë, me dhonë shumë kuptim atëherë, pse deri sa i thot el istiane, dhe më thonë kërkimi ndihme dhe përkraje prej Allahut fuqiplot, pse me konë i vequmë në përmendje, derisa fjala e parë e nën kuptan. Unë kisha thonë që nuk do të kishte tjetër mesazhe dhe porosi këtu, përveç se sigurisht Allahu në kuadër të gjithë asaj që ka përfshin ibadeti, e ka vequ kërkimin ndihmë me përmendje, veç për shkak të rëndësisë. Veç për shkak se është një gjë shumë e rëndësishme, edhe për shkak të kësaj është vequ edhe është përmend. Se ka mujtë me thonë edhe vetëm ty të përkulemi, edhe vetëm prej te e kërkojmë, edhe vetëm ty të lutemi, edhe vetëm ka ti i këthejmë ftyrat tona, i drejtojmë zemrat tona, këtë do të ishin të sakta, po ndoshta o mjaftu me ibadetin, për mos mi përmend ato, ndërsa kur ka ardhë konkretizimi, ka qeni nevojshme me përmend kërkimin ndim. Po në tjetërën anë, dhe doj me kuptu se edhe i badetin, nuk ka mundësi njeri me e bo pandihmën e Allahut fuqiplot. Që do në të fatë? Njerëzit adhurojnë, edhe mushrikët adhurojnë, edhe pasuesit ose i thtarë të besimeve tjera adhurojnë. Ma dje, dalimin mes besimeve, konfesioneve, nuk qëndron të adhurime ose jo i Zotit, po dalimi esencial të, nëse themi, të ata që e quin vetën monoteist edhe të politeistat, të ata që adhurojnë i Zotit edhe këta që adhurojnë shumë Zota, qëndron mund në këtë shprejhje. Monoteistat e adhurojnë Allahun, politeistat adhurojnë shumë Zota. Po pyetja shtrohet, mushrikët a adhurojnë Allahun?
Ata adhurojnë shumë Zota, po Allahun a e adhurojnë? Kurani është plot me dëshmi. Kurani është plot me dëshmi se edhe mushrikët në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe në kohën e pejgamberve e kanë pranuar Allahun për Zot. Madje ka edhe dëshmi tjera që e kanë pranuar Allahun për Zot suprem. Janë ato pyetjet e famshme që Allahu i përmend në Kur'an, se ti i pyet ata kush i krijoi qiejt edhe tokën, kush e bën të ndryshojë natën edhe ditën, kush e bën këto, kush e bën këto. Allahu thotë le yekulun Allah. Ata gjithsesi do thojnë Allahu. Nuk e kontestojnë zotësinë edhe pushtetin e Allahut. Mushrikët. Çka kontestojnë ata? Ata kontestojnë ekskluzivitetin, të drejtën ekskluzive të Allahut për me qenë i adhuruar. Qëto ata devijojnë. Pse i jepin hisën ibadet edhe dikujt tjetër përveç Allahut? E dini atë rastin e atij që e ka pyetur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, sa zota i ke? Ka thonë i kam 7 zota. 6 i kam tokë, 1 e kam në qiell. Edhe realisht ata 7 zota ju dashnë më unda diçysh kohën. Ku e di, ndoshta ajo ka ndarë me ditë. Thonën e ka adhuru filanin, të martën filanin e kështu me radhë. Ku e di, s'ka rëndësi se fundi shirku edhe s'ka logjik. Për me mujtë në mes, bërthy në njërë logike. Po qëka është interesant, kër e ka pyjtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kër i e në zarë, edhe kër kina i dëshirë të madhe, kujna i drejtojtë, thështë i drejtojnë ati që është në qilë. Ata tjerë të binë poshtë. Po pse pra kjo njerë nuk ko ka prej besimtarve, veç përshka këse i ka edhe gjashtë të t'i quj rival ose ortak të Allahot të cilve u ajep i badetë. U adrejton i badetën, u ajep hisën në adhurimin e vetë. U kry politeizme, të monoteistët, ose të ashtu quajturit monoteist, edhe këtu ka problem. Ku është problemi? Problemi është se muslimani, pasuesi i islamit, e adhuron Allahun, edhe ai tjetri që pretendon se është monoteist, e adhuron Allahun, Zotin, pavarësisht ai pse se quen Allah, e quen Zot, nuk ka rëndësi, po ai e adhuron në një mënyrë, muslimani e adhuron në një mënyrë. Ku dallojnë dy mënyrat? Mënyra që është muslimani e adhuron Allahun nuk është me zgjedhjen e vetë. A është kështu apo jo? Na që është adhurojmë Allahun? E adhurojmë Allahun ashtu që është Allahu ka kërku prej neve. Të tjerët nuk e adhurojnë kështu Allahun. E adhurojnë që është ju vjen atyne ma lehtë ose që është ja u ka përshkru dikush ose kështu me radhe dhe që tu tash dalojnë mënyrat se që është adhurojt Allahun dhe që është i dedikohet adhurimi edhe i ibadeti. Tash këtu vjen shprehja e rëndësia e iake nestain, e asaj përkraje dhe ndihmese që ne në vazhdimësi e lypim edhe e kërkojmë prej Allahut fuqi plot. Vjen shprehje nga se Allahu është ai i cili parimisht e orienton robin e vet tek adhurimi në mënyrën e duhur. Metodologjinë e përzgjedhur prej tij, qoftë i lartësuar. Në formën qysh ai është i kënaqur edhe e pranon. Pra kur themi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sigurisht i themi o Zot, na po dojmë të adhurojmë, po e kërkojmë ndihmën tënde që ti më na e mundson të adhurojmë ç'është drejtë edhe mirë. Fillimi, piknisja është çeto. Piknisja është pikën fillestare të orientimit me e pas të qëllume. Me unis mirë edhe drejtë. Zotën njeriu qysh e humbë rrugën? Njeriu e humbë rrugën në fillim. Mundet edhe në gjysht rrugës me deviju, po qëllimi qka është? Qëllimi është se në fillim nuk e ka kap atë pikën ku pëdojnë me mëri. Allah i madhruar i kemi pikat ku jemi na, edhe ku dojnë me mëri, Allahu qëto e ka qujtë sirat mustaqim. Dhe kjo, i ja ke në stajin, prej te e kërkojmë dimë është me na e mundësu që me ecën qëtë rrugë. Edhe të fillimi, por edhe të vazhdimësia, për arsye se njëri ju për një mend ka nevoj, ama shumë ka nevoj, kjo është e pamuhueshme, po edhe në konkretizim, kur mendojmë, e vrejmë se në vazhdimësi kemi nevoj për ndihmën edhe për krahin e Allahut fuqiplot, për me vazhdu i badetë. Dhe thonë, jo veç me i bo Allahut i badetë, po edhe me vazhdu. Për arsye se me bo gjana me një intensitet caktumë, të aktivitetit edhe të punës edhe të veprave. Me gjitha te dalon prej të njëjtës në vazhdimësi. Dhe thonë njeri ju të me i thonë, ki me konë musliman një ditë, ose një javë.
edhe nëse qato e realizan, masë ne i bënd që ka duesh, kemi hinë gjennet. Njeri një javë që thojnë një kom rrenë, nuk e ka gajle. Amo me i thonë, nuk ki nevoj me najtë një kom, ki nevoj me najtë në dy kom, të amoj jo një javë, po të tanë jetën. Dhe në vdekje, e kjo është pak ma, kjo është pak ma, nuk është shumë e vështirë, po është ma serioze, dhe për këtë arsye, nevojitet për krahja e vazhdueshme e Allahut, fuqiplot. Pra, as nuk gjindet rruga e duhun e adhurimit të Allahut pa përkrahjen e ti, e as nuk arrihet qëndrueshmëria edhe stabiliteti pa përkrahjen e ati, e si mas gjitha gjasave për këtë arsye, ashtë përmend edhe kërkimin ndihim prej Allahut fuqiplot krahas i badetit, ani pse, i badetit sigurisht e nënkuptan, edhe këtë punë. A ka në i lidhje se edhe rënditja e ajeteve në sure, konkretisht në surën në Fatiha, e ka një porosi në vete, nuk është rastësishme. E dini, ose nëse nuk e dini, kuptojeni tash se ajetet nuk kanë zbrit, qështu qështjen të rëndituna në mushaf aktualisht. Ato kanë zbrit në situata dhe në rëthanat të ndryshme, por janë rëndit jo ashtu që kanë zbrit. Ajetet e para që kanë zbrit, janë ajetet e para të surës El Alaq, që realisht është e 96-ta ose e sata në Kur'an, si mas rënditjes aktuale. Ani pëse është e para që kanë zbrit? Ajeti i fundit që kanë zbrit është në surën El Bekar, në surën e dytë. Po du me thonë, kjo rënditje nuk është rastësishme, asë nuk është si mas zbritjes, po është një e ka një kuptim të veçantë. Allahu ka dashtu ajete me urendit kështu, atëherë, kjo ajet i jake në abudu e i jake në steajin, a ka lidhje me ajetet që i kanë parapri? Sigurisht që po, gjithmonë kër flasim për një shmërin e Allahot fuqiplot, e kuptojmë se hapi i parë është që përmend njeriu të pranoj zotësin e Allahot, e kjo është shumë e natyrshme, kjo është shumë njerëzore. Cilin do me e pyte, dhe ato që s'ka heq dije, rëfese dhe shpalljes, e din që zote, thotë zote, adi ka plot njerëz që i thojnë vetit gnostik, thotë une e pranoj zotin, po s'du me e pranu si mas në një fejet caktume. Ka plot sot bile, o bot trend kje pun, një ditë më thoj kje dikush, po e vrej se o përhap ateizmi, me të madhe, po sasrisht në mesin e rinis, thotë rritë ka 18-19 vjetë, flasin edhe thojnë, unë jam ateist, unë jam kështo. Kjo realisht është një epidemi, është një virus, është një trend, që nuk ka shumë roj në realitet, për çfarë arsye? Për arsye se njeriu nuk është ateist i lindon. Njeriu nuk është ateist i lindon. Njeriu ateist bëhet. Bile një pjesë e madhe e atyre që pretendojnë si janë ateista, unë mendoj se shtiren si ateista, edhe pse njeri me dasht me u bot qafir, s'ka nevoj mu lodhë, veç le të thotu njëm qafir edhe Allah ja pranon këtë dëshmi. Me dasht me hek. Po qka është qëllime? Qëllime është se me e pranu zëtësin e Allahot fuqiplot. Se Allahu eksiston, Zoti eksiston, ai është krijuesi i kësaj gjësie. Është shumë e përafërt me natyrën njerëzore. S'ka nevoj mu lodhë shumë për mjamushme anën njerët. Dhe Allahu pejgambert i ka dërgu, ani pse ata kalimthe edhe këtë punë e kanë trajtu, po pak ka pas nevoj me folë për ta. Shumica e veprave dhe aktivitetit veprimtarisë së pejgamberve nuk u konë të kjo pikë. U konë të që duhet me e pranu Allahun për Zotë dhe mja dediku adhurime. Kështu që ato tri ajetet e para, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, Allahu Rabbul Alemin. Zoti i gjithësisë, kërkush se kontestan këta. Ar-Rahman, Ar-Rahim, kjo është shtesë. Mi u kallëzu njerëzve që Allahu, Zoti i gjithësisë, i plot fuqishëm, me kompetencat të pa rezervë, po me gjithë atë është shumë i mëshirshëm. Maliki Jeumiddin, jo vetëm në këtë botë, po edhe në botën tjetër është Zot, andaj përgatituni për atë. Qysh mu përgatit? Vjen te rezultati përfundimtar, Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in, që thash, këtu del shesh. Edhe vjen shprehje roli i njeriut në jetën e tij. Andaj kjo është ajo lidhja që
që pasi të pranohet natyrshëm se Allahu është Zoti dhe është një i vetmi, atëherë duhet të, po më dhe njerit nuk i mbetë tjetër vese të rëzohet, ose të dorëzohet, ma mirë me thonë, me përullje, para Allahut fuqiplot, me ibadet edhe kërkim ndihmë, edhe kërkim përkrahje, të sinqertë gjithsesi. Është shpallje botërisht, kur themi ja këna abud, jemi të pranu botërisht, jo fshehur azi. Gjatë historisë njerëzore, ka pas njerëz që jenë konë besimtarë më sheftë, besimtarë në ilegalitet, po ilegaliteti nuk ka qenë i pakufizum. Për shembol, e kemi në surën Ghafir, atë shembolin ati besimtarit nga familja e faraonit, ka qenë i besimtarë. Edhe ai deri në moment caktum, kur kam fillua ta me bo komplot kundër Musës al-Islam, ajo qua edhe i ka thonë qysh, po do një me evra një njëri, vesh pëse thotë Zotë jam është Allahu. Edhe ka fillua i me debatu me ta, deri sa ata e kanë kuptu se ajo është besimtar, do më thonë, aty ilegaliteti ka marë fond. Në surën Jasin është ai besimtari cili ju ka thonë ja kaumit të biul murselin, o popullë jem, jetës një mas pejgamberve, e ndoshtë atër në atë kohë ka qenë i pavrejthun me besimin e ti, ama aty o qu ka thonë, ka dalë një se kjo punë nuk është kështo. Do më thonë, kur themi i jake në abudu, e i jake në stajin, njëriju i cili falet, njëriju i cili e shqipton elhamdulillahin, ajo është deklarat publike, është deklarat cilën njëriju e bën botërisht, edhe të regon se e ka një synim një jetën e ti, e ka një destinacion ku onis dënë me arrit, edhe në një farë mënyre nuk i pengon që tjertë me edit këte. Aje ka një, se kjo ja bën detyrimisht një identitet, edhe aje atë identitet përves në rëthana specifike, ekstreme, që atë identitet nuk ka nevoj asë edhe me mshef. Dhe thonë, Zotën qëto është dalimin mes besimtarit edhe munafikun. Munafikun esenës është qafir. Edhe qafirat jenë qafira. Qafirat nuk e mshefin mos besimin e tyne, e shfaqin ata edhe thonë që kështë identiteti jonë. Munafikat nuk e shfaqin. Qëka bojnë? Shtiren. Shtiren si besimtar. Edhe besimtari nuk duhet me ushtirë si qafir, po duhet me jetu si besimtar. Po them përves në rrethana ekstreme, kur nga njëherë njëri për një mend detyrohet me në një farë mënyrë me elon pak në heshtje identitetin e vetë. Po flasim për rrethana normale. E kini parim, e kini orientim, e kini... Për amendoni njërzve sot po luftojnë për mjau liu të tonë shprehin e orientimit seksual, ose gjonave të ngjashme, edhe po thojnë mos i ngucni se cili ka drejt, atëherë pse ti si besimtar me nguru, pse ti si besimtar me urru, ose pse ti si besimtar mos me pas drejt edhe ti me shprej orientimin tanë, me thonë unë jam njëri i cili lëvizi si mbas asaj që mendoj edhe konsideroj se e knaqi Zotin te, që ka të keqe këtu, kërkuj se ndo udhën, kërkuj nuk i bëj zarar edhe dam, është një diçka e cila, si mas gjitha kriterëve, i takon zdo kujtë. Pse na me urrudhë, po sa qërështë kërë kemi parasysh, se një gjojë t'ilë është e qartë. Këthejmi prapë të rënditja e ajeteve, edhe të porosia. Njohtohemi me Allahun, e pastaj me ija këna abudu e ija këna stajin, si kur e konkretizojmë lidhjen tonë me Allahun. Do thonë, si kur e konkretizojmë, lidhjen tonë me Allahun. Deri aty, po këshyrim, Allahu, Zoti i gjithësis, qyre, ko ka i gjithë mëshirëshën, masha Allah, po egzistoj ka dita e gjykimin, cilën prapë Allahu është Zoti. Jo mu din, që dhe me thonë, jo mu din, nëse ju kujtohet për javës të kalume, e logarisë edhe e shpërblimet. Për çka pas ka logaria edhe shpërblim? Për çto që kena punu në këtë dunja. Do thonë, deri shto është një oftim. E tash, masi unë njoftum me Zotin, hajde të lidhemi me Zotin, lidhemi në përmjet ijake na abudu o ijake në stain. Pra njeri kër i kupton ajetet e para të Fatihas me ajetin e 4 e dëshmon për ulljen e pare zeru, edhe një farë mënyre merë leje prej Allahut fuqiplot për të futur në një bot të re, për të futur në një bot të re në cilën e ka një status të veçantë.
njeri cili thot i ja ke na abudu e i ja ke në stain e ka një status të veçantë. Cili është statusi i ti? Është ajo që e përmendëm e po e citojmë prap hadithin kudësi, statusi i ti veçantë kur ta jetësosh i ja ke na abudu e i ja ke në stain është se qka të lypsh Allahu ka me të dhonë. Pse? Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë Allahu i madhruar, qasamtu s-salate bayni wa bayna 'abdi nisfayn. E kam dhënë namazin, konkretizim të kuptimit është Fatihan, mes me edhe robit tim. Kështu thot Allahu, e kam dhënë në dy gjysma, jo në dy pjesë. Jo në dy pjesë, në dy gjysma. O li 'abdi ma sa'al dhe robit tim i takon. Çka të lyp? E para, thot fe idha kale abdi, elhamdulillahi rabbil alamin, kur robit thot, elhamdulillahi rabbil alamin, Allahu thot, kale ta'ala, hamideni abdi, më ka lafdru robi e. Kur thot Ar-Rahmanir Rahim, Allahu thot, ethna aleje abdi, më ka përlafdru robi e. Kur thot robi, ija ken abudu, ija ken esta'in, Allahu thot, me gjedeni abdi, maliki jo middin. Kur thot robi, Allahu thot me të gjithë një abdi më kanë ngritë shumë lartë robi e. Me lavdrim gjithë sësi, se Allahu nuk bëhet ma zatë sësi ashtë. Dhe kur robi të thot, ja ke në abudu, ja ke në stajin, që ka thot Allahu? Hadha bejna, bejni o bejna abdi. E, që kjo është mesme edhe robi të tim, do thot qëtu fillon në ndamja. Ato tri ajetet e para veç për Allahu. Ajeti i mesën për gjystë. Në abudu, Allahut, në stein, po lypim për neve, thot, hadha bejni o bejna abdi. Kjo është mesmeje dhe robit tim, o le abdi ma se el, ndërsa robit tim i takon aja qka lyp. Edhe vazhdojnë ajetet, ihdina sirat al mustaqim, derin fonde, Allahut thot, le abdi ma se el. Tash, robit po kërkon, edhe nas tybin këshëm dit me kërku. Ku këshëm dit na me formulu një sure El Fatiha, me 7 ajete. Në këtë njërë kështë mrekullueshme, nuk shumë dit me umunu kretë matë mesmi të dunjas, me umledh, me thonë, hajde të këshyrëm qysh po e lafdrojmë Allahun mas mire, e qysh po e madhrojmë ate, e qysh po e ngrisim ate, e qysh po lypim për ti, nuk shumë dit me 7 fjali, me thonë, me i do për gjysh me Zotin, po që plotë. E lemo që s'këshumë dit me thonë, ihdina sirat al mustaqim, me përsarit me 10 herë këto gjatë ditës. Po që ka ndodhe, Allahu është ai cili nga ka mësu, që është me e lutë, edhe një kësish nga ka premtu se ato që ka na e lypim, Allahu i madhruar, e jep. Edhe kjo tash, që të nëshesh një diska tjetër, një porosi shtes. Ajo është se, krejt kjo në lidhje me Allahun fuqiplot, krejt suksesi arrihet me ndihman, për krahjen, po mbi të gjitha me rahmetin e ti. Nuk është rastësishme, që ka deklaru pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem, len ju në gjie e ha dhe kum amelo, as njonin prej juve, nuk ka me e shpëtu vepra e vetë. Tash sahabet kër e kanë dëgju këtë fjallë, i kanë ditë kusuret e veta, i kanë ditë të metat, mangësit, po janë që ditë me te, kanë thonë, o la ente ja Rasulallah, për neve na po e dime dhe po e pranojnë, po ti, thot as unë përves nëse Allahu, më kaplon edhe më mbulon me mshiren e vetë. Edhe qëtu nuk përfundon hadithi, po vazhdon janë disa fjali edhe udhëzime interesante të cilat ne i ka dhonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thotë se didu e karibu, mundoni me godit, do thonë kur doni me vepru, kur të lypni, mundoni ma të qëlluman. Por nuk mundi gjithmonë me ja qëllu, atëherë karibu, për afërsisht, për afërone, do thonë synoni me godit, synojnë më të qëlluman, kjo është në synime, edhe qështu njerit do të me kanë. Në dhënë synime, du të me thonë, unë e më të qëlluman, më të saktën du me e bo. Në praktik, kari bu. Bënja nga të. Sikur, në konkretizim, kur në mësën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur të lypni, lypni firdevsin, se mas mirë është qëte. Do thonë, kur të lypni prej Allah, lypni qëto që është ma e mira. Pa ndoshta, as njoni prej neve, pa ndoshta heq, së mundu me bo vepra për me arritë derin firdevs, po ja që rahmeti Allahot është aji cili i qënë njerëzit aty ku duhet. Wa aid, wa gdu, wa ruhu. Thot edhe punoni në vazhdimësi, para dite dhe mas dite. Ose istainu bil rauhati, bil gaduati wa rauha, në verzionin tjetër ka thonë, ka ardhë, thot, e keni synimin, synimin e keni shumë të qartë,
veprat për afrojeni, e tash bëni investime shtesë me angazhimet e paraditës, me angazhimet e mazditës, o shejim minë dulgje, edhe diçka ma herët ose ma vonë, ose në mëngjes herët ose në natën vonë, do thonë aktivitetet të vazhdushme, se lidhja me Allah në fuqiplot kërkon mirë mbajtje 24 orëshe, edhe që ka thot në fund pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që subhanallah me analizu udhëzimet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e vrej ndërru vlazën se nuk ka as minimumi i arsyes, as minimumi i hapsirës për me humbë shpresën. Edhe dikush nëse i do këtë vetja që është krejt batal, s'ka bo kur farvej, pra ose që ku i amonim në krasim me filonin, një me me i këshyrë do filona të mirë, që në konë sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, duburat mëjtë këti umeti, ty del vetja pi huajt edhe thua, unë po kam qërë me shku në gjennet, po si jam kërkun me shku me ta. Në thonë e këshyrë veprën e tyne, ty del vetja pi huajt. Mirë po pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ka thotë në fond? Thotë el kast të bluhu. Munohoni, keni me ardhë. Qysh munohoni? Munohoni me maturie dhe me mesatare. Mos jep një zarë, se nga njerë njerë të i dhënë zarë. Ki me e bo një punë, ose ki me e qu një peshë, nëse zdin qysh me e qu, jep zarë shumë, thejesh në përmjet. Edhe zhvynë ma për 700 vjetë, me të është i paralizumë. Po qka fillon dalë nga dalë, ose sportistat që i bojnë nxemjet, ose kështu me radhë. Me një fjalë, kjo është dëshmia se gjonat do të me i marë me maturi, gjonat do të me i marë me mesatari. Synimin do të me pasë qartë, edhe masane me hecë, qoftë edhe nga dalë, nuk frish punë, me rëndësi është mos me unë dalë. E kemi edhe pikën e fundit lidhur me këtë ajet, që nuk po e zgjasim shumë. Udhëzimet konkrete që mundemi me nxjerrë për këtë ajeti, dalim në disa porosi. Porosia e parë që nxjerrim prej ajetit, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, është se lidhja me Allahun fuqiplot, që është dini, feja, duhet me konë e pastërt, e kullume edhe e sinqertë. Allahu thot në Kur'an, surën Zumer, elalillahit dinul khalis, vinire, Allahu t'i takon në nështrimi i sinqertë edhe i pastërt. Do thonë, a përdo në me u lidhë me Allahun në përmjet feje, nëse do në me u bo besimtar, jo me metë gnostik, saj gnostiku dhe të une zotin e pranaj, a mo fej zdu. A e pranon zotin se pranon hisë s'ka lidhje kjo, pa i s'don me u lidhë me zotin, ti po don me u lidhë me zotin. Për me u lidhë me zotin, Allah thot, elalillahit dinul khalis, don me u lidhë me zotin, do të me din khalis, me din të pastër të atë sinqert. Porosia e dytë, do të me e kuptu se kjo është detyrim edhe obligim personal, individual, diçka që s'munët dikosh me marë frymë për ty, s'munët dikosh me hangër e ti me ungi, ose dikush me flajtë e ti me pushu, ja, dush me i bo vetë këto punë. Dhe vëthonë, du të me e kuptu se cilje e bon këtë punë vetë. E treta, kjo është besatim për gjithë jetën, jo për qastet caktume. Hynë në islam edhe mbetësh për gjithmonë musliman, jo detyrimisht. Du të me hynë islam edhe me mbetë musliman, mos me deviju. E katërta, çdo gjë që kemi, e kemi prej Allahut fuqiplot, se ai është Zoti i gjithësisë. Për këtë arsye edhe ibadeti i takon vetëm atij. Çdo shmangje prej kësaj rruge është zullum i madh, shkakton kaos edhe çrregullim. Por sa ta ka thënë Allahu i madhruar, inna shirke la dhulmun adhim. Shirku është zullum i madh. Pse? Se çrregullim. E pesta, çdo turbullim i dlirësisë së ibadetit, domethënë kur jemi te sinqeriteti, çdo gjë që e turbullon, po qoftë edhe atë kërkimin ndihme dhe përkraje prej Allahut fuqiplot, është vënje në mëdyshje edhe në rrezik i lidhjes me Allahun. Pra, e përmenda pak më herët, nëse njëri thotë, po e adhuroj Allahun, po që prish punë për qëmë 6 ditë e adhuroj Allahun, 1 ditë shkoj e adhuroj edhe dikon tjetër, krejtë së të 6 ditë shkojnë pashtë. Edhe, do të me kuptu se që kjo ajet me gjithat e mbetët njësia matë se peshorja, po pse jo edhe sprova e besimtarit. Gjithmonë vetën matë me, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, nëse arrin drejt me e bo këtë matje, këtë mbikëqyrjet vetë vetës, këtë vetë kontrol, atër besoj se je në rrugën e duhën.
Allahu na mëshiroft dhe na mundësoft që me i kuptu drejt fjalët e tija, me i apliku atë sa mundem në jetën tonë, duke pas synimet qarta, Zotë është përblef për omendje nëse keni pyetje o urdhani. S'keni pyetje, a? Po. Është fjala për Allahun, po, për emre në vetën e parë, po, shumë mirë. Shif, Allahu, kur flet për vete, flet në vetën e parë, në vetën e parë në dy numrat, edhe në njëjës edhe në shumës. Ndërsa në vetën e dytë, edhe në vetën e tretë, flet për vete, ves në njëjës. Për shambull, Subhaneke, je i zhveshëm prej të metave, kur i drajtojmë, ka plota jete. Hu Allah, aj Allahu, ndërsa ene nahnu, për vetën e parë, përdoret edhe njësi edhe shumësi, kjo është për shkak të madhërimit, edhe këtu nuk ka problem. Te veta e dytë dhe e tretë, përsa ta nuk është përmenë shumësi, për mos me i shku menja dikujt që ka hisë dikush krahas Allahut, nuk ka ndo një kuptim tjetër, veç madhërim. Ashtë të qarë? A ka ndo një pyetje tjetër? Jo, Allahu, po, qëre, Allahu i madhruar, kur na ka mësu na me kërku prej ti, nuk e ka vequ ndihim në fe edhe ndihim jashtë fes, për kundra ze, kur robi i nështrohet Allahut fuqiplot, feja e ka ndikimin e vetë edhe në ato që njerëzit në kuptim të ngushtë e quin fe, përshallë namaze, agjerime, e kështu me radhë, por na si besimtara e kipona edhe sjelljen e përditshme e kemi fe. Kështu që ndihmesa e ti nuk është veç në fej, po është në krejt ato që ka përfshin një feja, e që realisht është jeta njërzore, do po thënë në gjdo gjo. Ta është kur thotë Allahu ole abdi ma se'el, e robit i takon ajo që ka kërku, jo detyrimisht që ashtu që ka kërku. E kemi përmend në dersët e kalume, ti ka njëre lypë një sen, Allahu së taje. Pse së taje? Se është të dashtë me talon një gjo matë mirë që ti skedit me lypë. Ashtë të dojshë me të shpërbly në akiret e kështu me radhë, do më thëna e është një absolutisht tjetër temë, mirë po, kur themi i jake në abudu, i jake në stajin, o zëtë, në ty po të adhurojmë, po edhe pejte po kërkojmë me në ndihmu, atër mundet me u kuptu ajo që thash ndihmes në ibadet, me e gjithë rrugën, qysh duhet edhe me qëndru në atë rrugë, po pas taj edhe i hdina sirat al mustakim, tash kjo është kajtë për neve, s'ka për Allah në më këto. Thot, edhe themi o Zotë në alëzën rrugën e drejtë, në rrugën atyre të cilët i ke begatu, para me nda. Hiq kur gjo mos me dit na me lypë. Hiq absolutisht mos me dit me lypë, as bukë, as ujë, as rahati, as kur gjo heqë. Ves t'jesht me thonë o Zotë në qënë rrugën atyre të cilët ti i ke begatu. A mjafton që kja? Kishë me mjaftu. Pse? Se sikur po i thojmë o Zotë, qka i ke dhonë, dikuj mas mirin a jepë edhe neve. E Allahu mu këtu po thotë robit temi të kanë ajo që e lypë. Qysh, ndoshta nuk do t'jemi në gjendje dhe në kiamet me kuptuën, në kiamet e marëm vesh, kur të rahatohemi, inshallah, me rahmetin Allahot, kur të rahatohemi në gjennet, që atëher i marëm vesh kretë ato urtësit, edhe një lutje që e këna bo, për shemull për cilën Allahu nuk ka përgjigjë në dunjo, ndoshta këna me thonë e mërë zotë të këshelon edhe ato për akheret, se sa shpja shikë ka njeri hajrin ma tema. Thot për femrat që janë me mbules dhe punojnë në vendet punës ku nuk mund të heqin mbulesin, ashtë lijuar me marë mes mbi mbules. Po, në më thonë, jo thjesht vesh në vendet punës, po je për shembull një vend ku do të me marë abdes edhe realisht është problem me hek mbulesin se dikush mundet me të pa, po banë me edhon mes për mi mbules. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e ka praktiku meshin plus të femrat, kjo është një farë mënyre detyrim të mashkujt, nëse e ka të lidhën turbanin, atë shalin, amamen, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka praktiku mesin që shto, i ka dhonë ballit mes edhe komplet ati turbanit, pa e hi e keq, vesh për shkak të vështirësisë së heqjes edhe ngjitjes, në më thonë se e ka bo me lehtësim. Të motrat është me ma përparësia dhe me ma arsyja. Allah është përblesë shumë për momentin edhe durimin, inshallah Zotë i madhrua në atakon prapë në rastet tjera, subhanëk Allah në vëhamdik, e shahadu në lëna në stakë në këtë të bujlek.